ngjushi pikturonte, ndërsa Kristaj që bënte fotografi. Në studion e tij ishte shtrenjt për kohën, besoj, dhe vinin zakonisht persona të shtresës së lartë. Unë mendoj se ai ka qenë një protagonist në ecjen drejt frymës perëndimore. Çka i bënte fotografi shekullit të shkuar, Kristaq Sotiri, të shihnin njerëzit nëpërmjet objektivit të tij, ishte një Shqipëri mes dy botëve. Kristaq Sotiri përket familjes së fotografëve të cilët punuan para luftës së dytë botërore. Megjithëse në kohësa që njohë Sama Rubi dhe megjithëse karriera ti nuk ishte aq e gjatë, sërish detajet artistike të përshkruara në objektivin e ti patjetër janë dëshmi e një Shqipërie ndërmjet dy botëve, e një Shqipërie që sapo ishte çliruar nga perandoria osmane dhe që kërkonte ethshëm modernitetin. Por, a ishte Kristaq Sotiri një produkt apo më tepër një aktor i shoqërisë të cilën ai vëzhgoi? Kristaq Sotiri lindi më 18 tetor të vitit 1884 në Mborje, një fshat i vogël në afërsi të Korçës. Familja e Sotirit ishte ortodokse si shumica e popullsisë në atë rajon që ishte e krishter. Megjithatë, ai u rrit në një mjedis me përzierje fesh të mbizotruar nga Islami. Pak muaj pas lindjes, familja e Sotirit u largua nga fshati dhe u vendos në qytetin e Korçës. Në këtë qytet, ku në të njëjtën shtëpi ku ka jetuar Kristaq Sotiri, sot jeton besa e tij, Kristina Sotiri. Dua të them që ose kam njohur pasherë gjyshin tim, pasi më kam lindur pasi ai kishte vdekur. Me shatë më duke sikur e kam pranë çdo ditë, sepse jam rrethuar nga fotot, nga puna e tij, kam dëgjuar që e vogël emrin e tij. Kam pritur dhe kam përcjell shumë njerëz që kanë erdhur dhe të shohin fotot dhe më duket sikur jam rritur në hijen e tij. Kjo karrierë këtu është pjesë e kohës së Sotirit. Po, është një nga elementet që ai përdorte në studion e tij për të ulur shumë për personazheve që vinin të fotografoheshin. Pasi ndoqi studimet në një shkollë në Korçë, ai punoi aty për disa vite dhe më pas emigroi në fillim të viteve 1900. Por ndryshe nga bashkëdhetarët e tjerë që emigronin kryesisht në Greqi, Rumani dhe Egjipt apo në pjesë të tjera të Perëndorisë Osmane, Sotiri zgjodhi të shkojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai i përket valës së parë të emigrantëve në Amerikën e Veriut. Deri në vitin 1920, një numër i madh emigrantësh nga Perëndoria Osmane ndoqën të njëjtën rrugë emigrimi. Lëvizjet për arsye ekonomike ishin të zakonshme në Shqipërinë juglindore të asaj kohe. Qyteti i Korçës i ruan ende kujtimet e atij emigrimit të pavullnetshëm e shpeshtë të dhimbshëm. Në hyrje të qytetit ekziston ende lëndina e lodhëve, që Sotiri e pasuron kështu në këtë fotografi. Sotiri emigroi në Amerikë dhe sigurisht ishte kjo botë tjetër që ndikoi shumë në formimin e tij si artist. Si e përcolli ai kur u kthye në Korçë këtë gjë? Nuk është i pari fotograf shqiptar i cili ka shkuar në Amerikë, pasi para Kristaq Sotirit kemi një fotograf nga Dardha, Perikli Kaçauni, i cili ka emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aty kishte edhe studion e tij fotografike, Peri Studio, dhe që normalisht Sotiri vijoi që të ndiqte ato mësimet e para dhe në kushtet se si mund të imagjinojmë se si mund të merrte ato mësime fotografie në Korçën, e cila dashur pa dashur ishte e prapambetur për shkak të pushtimit të gjatë otoman dhe njëkohësisht ai shkoi në një botë të lirë e cila kishte më shumë mundësi. Nuk dihen ende me saktësi arsyet pse zgjidhja e Sotirit për të emigruar mund të ketë lidhje me faktin që ai kishte një miqësi të fortë me kunatin e tij, Kristo Shuli, i cili kishte lidhje të forta me botën anglosaksone.
Shuli njihej si një nga pionerët e fotografisë në Shqipëri. Ai kishte dëshmuar rilindjen shqiptare dhe kishte qenë pjesë e saj që në fillim të lëvizjes kombëtare shqiptare. Dim që ai ka ikur shumë i vogël në Amerikë, pasi kishte një ëndër që të punonte fotografinë, një ëndër që e ka nisur që këtu në studion e Sulithit, që ishte kunati i tij. Dhe shkoi në Amerikë për të ndjekur këtë ëndër. Megjithatë, jo gjithmonë ëndrat realizohen më njëherë, pasi ai punoi për vite të tëra në fabrikë, në një fabrikë tekstilesh. Dhe vinte paraqitej në studio të shumë fotografe në mënyrë që të punësoje për tyra. Njëra për këtyre studiove ishte George Stekel, që mbahet si një nga zyrat më të mira, një nga studiot më të mira të fotografisë në Amerikë, në Los Angeles. Në fillim, Stekel e refuzoi sotirin dhe këshilloi ta perfeksionoi teknikën. Më pas ai pranoi ta punësoj si përfundim shumë kohë pas takimit të parë. Ne kemi foto sot, disponojmë foto të periudhës amerikane që i quajmë, të cilët edhe pse mbajnë firmën e George Stekelit, janë punuara nga gjyshi im, nga Kristaqi, i cili ka marrë për kujtim më shumë. Në vitet 1920, Sotiri u kthye në New York, ku hapi studion e tij. Më 28 janar të 21-shit, ai u bën në Shtetas Amerikan dhe ndryshoi emrin nga Kristaqi Sotiri Karagjoz në Charles Sotir. Kristaqi kishte vendosur të hapte një studio në New York dhe hapi realizovi këtë në vitin 1920, ku do të punonte në New York me studion e tij. Kemi madje edhe një foto të studios. Megjithatë, ai u detyrua të kthehej në Shqipëri. Në fakt ai do nisej për një udhëtim rreth botës dhe kthehet në Shqipëri për të takuar Tiamën për të fundit, pasi kishte një lidhje shumë të veçantë me Tiamën dhe qëndron 3 vjet në Shqipëri. Dhe në fund vendos që të mos kthehet më në Amerikë, po të vazhdoj punën e tij këtu. Po Amerika ka ndikuar patjetër. Sepse fillimi i shekullit 20 pati një vrull të madh të fotografisë amerikane, filluan dilin revista, kishte filluar Shtiglici të botonte Camera Work, një vepër monumentale fotografisë teorike dhe praktike, dhe filluan dilin gazeta dhe revista, aparatet fotografike u bënë më të thjeshtë, më të përsosur, kishte dalë Kodaku që mund ta përdorte çdo njeri dhe fotografia mori hov të madh shumë. Nga Amerika përfitoi anën teknike, patjetër se fotografia së kohë duhet të përgatiste studion nga të gjitha anët. Megjithatë, për shkak se nëna e tij mbeti e paralizuar dhe e fejuar ai vdiq krejt papritur nga tuberkulozi, Sotiri vendosi të kthehet në Shqipëri në vitin 1922. Kthimi i Kristaj Sotirit në Adve nuk është një rast i izoluar. Përkundrazi, ai i përket atyre shqiptarëve të shumtë, të cilët u kthyen me mendimin për të kontribuar në ndërtimin e një shteti të ri shqiptar, i cili kishte mundur të arrinte që të merrte pavarësinë plot nga otomanët vetëm në gusht të vitit 1920. Edhe pse arsyet familjare luajtën një rol të rëndësishëm në maturimin e tij, Sotiri përkiste një lëvizje të madhe që shkonte përtej rastit të tij individual, një lëvizje që prekte të gjitha kategoritë shoqërore dhe profesionale. Fotografia ishte mes bizneseve të shumta që po hapeshin nga profesionistë shqiptar të trajnuar jashtë vendit. Hapja e shumë studiove fotografike në Korçë e vërteton këtë prirje. Në vitin 1923, Sotiri hapi studion e tij në këtë qytet, pranë katedrales ortodokse, duke i dhënë fund kështu bashkëpunimit me konatin. Them që ajo periudhë ka qenë art për të, pasi këtu ishte rrethuar nga miq, nga art dashës të tjerë, një prej tyre është Van Gjush Mio, me cilin ishte mik i familje. Van Gjush Mio ka pakëzuar dhe fëmijët e Kristaqit, pra kemi lidhje të ngushtë familjare që vazhdojnë akoma dhe sot. Dhe të dy shkonin dhe realizonin vepra arti jashtë. Van Gjushi pikturonte, ndërsa Kristaqi bënte fotografi. Në studion e tij ishte shtrenjt për kohën, besoj, dhe vinin zakonisht persona të shtresës së lartë. Bile ishte bërë si traditë që nëse fejohesh ose martohesh e pa një foto tek studio Sotiri, nuk quhej procesi i kompletuar. Dhe të gjithë duhet që të vinin këtu dhe të bënin foto fejese ose foto martese. Them që ishte një finalizimi i lidhjes, një ritual, po.
Sotiri dhe Mio kishin të njëjtat shije për disiplinat e tyre. Kristaj Sotiri dekoronte studiot me kanavacet pikturuara nga Mio, ndërsa Mio kishte po ashtu interes në fotografi, një pasion që ushtronte me zell. Ky respekt i ndërsjellët u mundsoi atyre që të ushtronin artin pa kufizime, sidomos fundjavave në fshatrat malor të Dardhës e Voskopojës apo në brigjet e liçenit të Pogradecit, secili i përjetësonte këtë skena sipas mënyrës së tij. Një nga portretet për mendimin tim më mbreslënës të Kristaj Sotirit është një portret i quajtur portret femre. Është ky portret i këtu. Kjo është një vajzë, një portret të vajzë. Kjo është e vitit 1922 dhe është fotostudio. Është fotografuar në studio, pra me të gjitha të mirat që t'i jep studioja, ndriçimin, qëndrimin, qetësinë. Ndonëse kjo po pozon, është e lirshme fare, nuk ka shtrëngim, nuk ka sforcim. Është marrë, pjesë e trupit është marrë si balas dhe kokën e ka kthyer pak në profil. E shikon diku poshtë horizontit. Nga ana grafike është një gjetje shumë e bukur, një kontur i bukur shumë, po dhe nga ana tonale, kontrastet, bardhezi, kemi të bardhat e bluzës të pelushit, pelushi është gjë e butë dhe mbase ndikon në mënyrë të pavedishme tek shikuesi i fotografisë butësi e pelushit me butësinë e femrës. Dhe këtu i ka derdhur një të bardhë, një ndriçim mbi flok që i jep shumë hijeshi fotos. Ta mendojmë fotografinë me të zezë, mos thjetë kjo e bardha, do ishte më ndryshe. Qëndrimi i saj, duart, në qëndrimin më të lirë shumë të saj. Sfondi ishtë, e kam zjedur sfond të erët plot, dhe mendoj që kjo është një nga portretet më interesante të Kristaj Sotirit, po edhe të fotografisë shqiptare. Sotiri zgjoi herët, shkonte në studio, punonte deri në orën 5, pasi deri atëherë ishte drita natyrale. Në studion e tij kishte një xham në tavan, nga i cili lejonte të vinte drita e diellit. Stampimet i jepte vetëm ditën e premte. Pas punës shkonte të pinte një birë tek Pande, e kishte ritual dhe duhet të bënte patjetër edhe një shëtitje në rrugët e Korçës. Është ajo puroja e famshme që shoqëron dhe që është bërë pjesë e identitetit të tij. I pëlqenin detajet dhe i pëlqente një jetë e mirë. Nuk është për t'u habitur që fotografitë bëra në studio që përfaqësohen nga figurat lokale dhe familjet e tyre kanë një klasë që, siç duket edhe në stilin e veshjes, zbuluan një tjetër marrëdhënie me trupin. Shëndeti dhe produktet e bukurisë janë të pagabueshme në fytyrat e grave dhe të vajzave, madje në disa fotografi përdorimi i tyre është tërheqës, për të mos lënë anash as djemt, të cilët në kulmin e rinisë së tyre braktisën mustaqet, por edhe stilin e flokëve në fytyrat e reja, i cili është i ndryshëm shumë nga ato të moshuarat. Një portret tjetër i ka bër shkencëtares Sabia Kasimati, që është ndarë tragjikisht nga jeta në vitin 51, në tashtu quajtur bombë të ambasadës sovjetike. Intelektuale e shkallës lartë, krijuese, shkencëtare, mirë po kishte dhe paraqitjen e hishme shumë, edhe kjo ka të hejtë. Ka qënë dhe një grua e bukur dhe të tjera. Po e hishme shumë. Sotiri ka fotografuar gati gjithë personat e njohur në Korçë, si për shembull Koço Kota, që ishte kryeministë në periudhën e Zokut, Tefta Tashko Koçon, ka një seri të plotë të saj, Sabia Kasimati, e cila ishte fshehur për disa vite në arkiv, po doli pas viteve 90, pas ishte një personazh jo i preferuar nga regjimi dhe vetëm pas 90 vjetës doli fotografia e saj. Personazhe të tjera ka doktor Polena, që është personazh i famshëm për Korçën, avokat, këngëtar, persona të tjerë të cilët ishin pjesë e artit, le të themi, ose patriot të tjerë, si për shembull edhe Vangjo Shmion e ka fotografuar shumë herë në studio. Thoma Frashrin ishte një prej patriotëve. Thoma Turtullin,
bamirësin e Korçës, e cili ka dhuruar shumë vepra, si bibliotekën ose liceun. Pra, personazhet e cilët shkonin, vinin, ishin pjesë e Korçës, janë gjithë atje, janë gjithë në arkiv. Mendoj se ai ka qenë protagonist në ecjen drejt frymës perëndimore. Mendoj se ai ka qenë protagonist në ecjen drejt frymës perëndimore. Ishte Korça atyre viteve. Gratë sa vinin e ndiheshin më të lira pas luftës. Ndaj fillonin të visheshin më guximshëm. Fotografitë grave me rrobat tradicionale me qëndisje me vlera të larta artistike i mahnisnin shikuesit. Kjo mahnitje nuk ishte ende në formë nostalgjie. Firmat e modës ishin më të rrejse. Shtëpit e moda dhe moderna, dyqanet Le Bon Marché, të cilët u ofronin klientëve parizienin shik, çmenduria për kashmirin anglez, syzet e diellit amerikane, kapelat panamae, fedora, Chevroletët, Fordët, modat e tjera që popularizoheshin nga reklamat, ishin shpirti biznesit. Shikoj një Korçë e cila ka qenë shumë ndryshe nga që sot, pasi ka foto si të personave të pasur, por dhe personave të varfër, ka pejsazhe, shumë gjëra shikoj që kanë ndryshuar sot, shumë gjëra kanë mbetur njësoj. Mënyra se si visheshin, mënyra se si ai ka fotografuar dritën, hijen që ka përdorur, shumë detaje të cilat gjithmonë më emocionojnë. Korça në fund të viteve 10, 20 dhe në pas të vite 30, ka një rritje përsa i përket cilësisë artistike të jetës së qytetit, ka një sharm tjetër në pjesën e veshjeve, organizimit të ballove, organizimit të festave, qofshin do festa fetare apo qofshin festa kombëtare dhe lokale që kishte qyteti Korçës, dhe është fatmirësisht në atmosferën e Korçës të këtyre viteve, pra të këtyre dekadave që janë shumë të rëndësishme, e njohim përmes aparatit kryesisht dhe të Sotirit. Kristaj Sotiri nuk ishte thjesht një vëzhgues i këtij revolucioni, por pjesë e tij. Ai kujdesej që të përjetësonte në foto gruan e tij, Olgan, po ajse edhe gratë e tjera të Korçës. Fotoja e Maria Frashurit është ndoshta një nga më emblematiket. Ashtu sikur se është emblematike dhe kjo foto e menaxheres së shtëpisë publike të qytetit, një tjetër grua. Por Kristaj Sotiri nuk e shkrepi aparatin vetëm për modë dhe sport. Publiku kishte interes edhe për artin dhe veprimtarinë intelektuale të atyre viteve. Fotot që Kristaj Sotiri u kishte bërë aktorëve të teatrit, si dhe këngëtarëve të operës si Tefta Tashku apo muzikantë të tjerë si pianistja Lola Aleksi,
tregonin që bota e artit kishte një vend të privilegjuar. Kristaj Sotiri është lirik në fotografinë e tij, është mund të themi pak fotografi dokumentare me kuptimin e mirëfillt fjalës ka. Ka një fotografi që është bërë në lëndinë e lotëve. A përcjellje, a ardhje. Me rregullisht një përcjellje në lëndinë e lotëve. Edhe ajo është një fotografi dokumentare që tregon, shiko, kur përcjelleshin njerëzit atje për në kurbet, i thoshin atyre. Shkonin tek ajo lëndinë, atje ndaheshin, ata që do rinin me ata që do iknin. Dhe kjo është një dokument. Sotiri thjesht përkthen të entuziazmin e qytetit për një larmi veprimtarisht kulturore të çdo lloj, që nga cirku e deri tek karnavalet, prodhimet teatrore dhe takimet për të lexuar poezi ishin ato që i jepnin jetë mbrëmjeve në qytet. Sotiri është një artist i veçantë i qytetit, është një produkt i cili i ka ardhur rrallë jo vetëm Korçës, por edhe Shqipërisë për arsye të talentit të tij, për arsye të syrit të tij artistik dhe për arsye të asaj që ai ka dokumentuar në një kohë të caktuar, gjë e cila sado të mund të shpenzohet sot është e paarritshme që të mund të rikthehet në kohë. Çuditërisht qyteti modern, i cili po zhvilloi shumë shpejt në kohën midis dy luftrave botërore, shfaqej shumë rrallë në prodhimet artistike të Sotirit. Fotot që bënte nga hapësirat urbane përshkruanin shpesh vendet e lidhura me të shkuarën, kryesisht në lagjet e qytetit të vjetër ku ai kishte studiuar. Sotiri bënte foto bulevardeve vetëm kur kishte borë. Fotot ishin të përqendruara te bukuritë natyrore, jo te moderniteti i zonës. Un kam vjedhur disa peizazhe që më duken të veçantë edhe mbreslënës. E para do fotografon të Korçën në ditë bore, se Korçën pose fotografove në ditë bore, do më thënë se ke fotografuar. Dhe ka bërë një pejsaj që ka dy perspektiva interesante, një pemve edhe një e ndërtesave, do më thënë jo natu, e njeriut dhe jo e njeriut. Fotot e bëra nga Sotiri jashtë studios dukeshin sikur tregonin të kundërtën e asaj që bënte brenda studios. Tërheqja ndaj piktoreskes duke e sinqertë, e natyrshme, e çliruar nga telashet e inskenimit të pozave. Kur shef fotot, mund të mendosh se klientët kanë kërkuar të fotografohen me veshje tradicionale. Personazhet që Sotiri fotografoi në studio mungojnë në fotot që ai bën qytetit. Vëmendja e artistit ishte më shumë te banorët autonom, antar të klasës punëtore. Është një fotografi, një bur i varfër. Një bur i varfër, diku ka vajtur në një shtëpi korçare. Kjo fotografi ka një tjetër, një detaj të vogël, ka një filxhan kafeje. Kafeja është simbol qefi, simbol qetësie, ku pi një kafe. Edhe çdo të thotë kjo kafeja te ky, nuk e ka fotografuar rastësisht, mendoi Sotiri, me këtë filxhan e kafes. Pra, edhe para, edhe ky, edhe në këtë gjendje pasurore të dëshpëruar, të themi, e do një filxhan kafe. Por dhe e familja korçare, e ka patur mirësin, zëmbëgjërsin, fisikrin, që i ka ofruar një filxhan kafe. Në momentin e parë të pas çlirimit, rrugët me jashtë filluan të priteshin dhe revistat e fundit që Sotiri ishte abonuar në Paris me të rejat e fundit të artit e të fotografisë, ishin të pamundura që t'i kishte në dorë. Ai filloi të ndjente atë ftohtësinë e madhe që përjetonte, jo vetëm arti në dekadat e para të sistemit diktatorial, por edhe më tutje. Kjo se shohim një stampim fotografie të Sotirit të viteve 30, ose edhe të viteve 40, dhe të shohim dhe një stampim të Sotirit me njërë pas çlirimit, shohim një diskordancë shumë të madhe midis dy stampimeve, të cilat dallohen që nga mënyra e letrës, që nga forma e letrës madh ose pjesa e kimikatit që përdoret për stampimin e imazheve. Kështu që fillonte njëh me shumë zemër të thyer mbase Sotiri ka përjetuar këtë moment, një regres puna e tij. Po si ka qenë ajo kohë për fotografin korçar, i cili ishte ndër të vetmit që mbajti biznesin e tij privat edhe gjatë diktaturës. Nuk e trazuan shumë, në sensin që nuk e persekutuan, sepse nga lidhja ndoshte që ka pasur me Enver Hoxhën, ata kanë qenë, le të themi, miq,
pasi Enveri vinte në shpinë e Kristaqit dhe në Siltas. Madje më ka thënë babai që në momentin që Enveri do të shkonte për Partinë Komuniste, ka ftuar dhe Kristaqin të shkonte me të, por nuk e ka lënë nëna, pasi ajo ka qenë në Odesë, në Rusi, dhe kishte parë komunizmin, dhe nuk e la Kristaqin që të shkonte, dhe fatmirësisht historia vazhdon. Tani, personat këtu donin vërtet që t'i menin shpinë ose gjërat e zakonshme, t'i mbyllin bizneset, por kur ka erdhë një Enveri këtu dhe e kanë pyetur çfarë të bëjmë me Kristaqin dhe e ka thënë, "Oh, Kristaqi buri i mirë." Dhe besoj se vetëm me këto fjalë ka shpëtuar nga ndoshta një persekutim i madh. Po besoj se e respektonin dhe e lanë të bënte disa zgjidhje që edhe për ne sot janë pak të çuditshme. Madje atëherë kërkuan të bëhej kryetari i shoqatës artizanëve të fotografëve, ai refuzoi. Për personalitetet të historisë së fotografisë shqiptare në dy polet e saj, Korçën dhe Shkodrën, Sotirin dhe Marubin, ka patur jo rallëherë krahasime. Megjithatë, mungon një studim i mirëfillt për këtë. Pikat e përbashkëta janë që ata kanë dashuruar natyrën, kanë qenë njerëz që kanë fotografuar me shumë dashuri qytetin e tyre. Nëse do ishte e mundur, ata nuk do kishin lënë skut të qytetit pa fotografuar, fushë, mal, pyll, pemë, të gjitha pra bregun e qytetit, dregoren dhe qytetit të tyre. Dhe njëkohësisht përbashkët ata kanë dhe fotografimin ose vëmendje që kanë treguar për fotografimin e personaliteteve. Është një fatkeqësi, e them me bindje, që një pjesë e mirë e fotografive që trashëgojmë për këtyre artistëve sot, por edhe prej artistëve të tjerë fotografë, ne nuk i kemi të identifikuar personazhet të cilët kanë dalë, pra është një punë tjetër e cila është shumë e rëndësishme për të kuptuar ata që kanë pozuar para aparatit në një kohë të caktuar. Ndryshe nga bashkëkombësiti, John Milley, i cili u vendos përfundimisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kohën kur Sotiri mori udhëtimin, ky i fundit i shpërfillte errësitë moderne të fotografisë në atë kohë, si ekspozime të dyfishta apo këndet e larta e të ulta. Teknikat e tij anojnë më shumë nga tradita piktoreske. Me kthimin në Shqipëri ai qëndroi larg lëvizjeve ndërkombëtare të artit, por u kthye në një dëshmitar të sofistikuar të një vendi që kishte ngecur midis dy botëve. Një Korçë të çliruar nga pushtimi osman dhe një Korçë që kërkonte modernitetin. Ai ishte protagonist apo aktor më shumë i këtyre ndodhive? Unë mendoj se ai ka qenë një protagonist në ecjen drejt frymës perëndimore. Falti kemi ditë e sotme atë sharmë dhe atë modë të atyre viteve për të kuptuar që Korça nuk ishte thjesht me fjalë ose me folklor një qytet i cili kishte prirje dhe ishte e vërtet një qytet perëndimor. Por ka patur dhe njerëz, ka patur dhe kafene, ka patur dhe kinema, ka patur aktivitete të tjera kulturore, të cilat janë të fotografuara nga Sotiri dhe sot i kemi si një dëshmi të pakundërshtueshme për të dokumentuar atë prirje të cilën Korça e ka patur para 80 dhe 90 vitesh ose themi para rreth një shekulli më parë. Në familjen e Sotirit, sot ruajnë shumicën e materialeve të tij. Aparatet, gjithë fototekën që përbohet nga 13.700 negativ xham dhe celuloid, si dhe shumë foto të stampuara origjinale të vetë Kristaqit, mjetet me të cilat punonte, lapsat e të tjerë. Që mund bëhet sot si pas jush për trashëgiminë e pasur të Sotirit dhe për emrin e tij? Sotiri sot pret që të rivlerësohet, Sotiri sot pret që të zbulojnë fakte për sa i përket jetës së tij, aktivitetit që ai ka patur, sepse nuk do ta mendojmë Sotirin thjesht si një person i cili dilte në mëngjes nga shtëpia e tij, fotografonte dhe kthehej në shtëpi. Ky njeri ka qenë i lidhur me njerëz të tjerë të botës artistike të qytetit të Korçës, por edhe më gjerë se kaq. Dhe ne nuk kemi sot elementët e jetës të Sotirit për sa i përket këtij drejtimi. Prandaj dhe familjarët kërkojnë një rivlerësim të figurës së tij. Kristaqi përket Korçës. Dhe kjo është i vetmi mesazh që unë mund t'i jap. Kështu që vetmja gjë që unë shpresoj është që të hapet një muze i dedikuar punës së tij, në mënyrë që edhe brezat sot të njohin personazhin e tij, të njohin Korçën si ka qenë, të njohin ndoshta dhe pararësit e tyre, sepse shumë nga gjyshit së gjyshit e korçarve janë në ato foto.
Arti i Kristaj Sotirit ishte një pasqyrë e shqetësimeve të kohës ndërmjet dy periudhave, duke refuzuar të zgjedh njërën apo tjetrën, modernitetin relativ apo të shkuarën iluzore. Arti i tij detajist, i ndjeshëm apo i sofistikuar, pasqyron një Shqipërinë e dy botëve. Thelbi i punës së Sotirit na flet edhe për lindjen e një epoke të re në Shqipëri, një epokë që tashmë ka kaluar. Megjithatë, duket sikur Sotirin e kemi këtu pranë dhe për nder të tij, un po vendos këtë kapele duke i lënë puron e pandashme. Për Top Channel, jetona Koçibelli.